Jo. Baba em thot kur të nardhin komt, nardh krejt trupi. Edhe qashtu. Do me thonë ekziston kjo teori. E që, këtë teori, po, këtë teori, po jo, që pe rrëzoj këtë teori. A e rrëzon këtë teori. Po sa linduri, deri një kohë, nuk ka kohë caktume, i ka komt e ftofta edhe durt e ftofta. Nuk është ajo sinjal, një sinjal që beba e ka ftoft. Pse? Se qarkullimi i gjakut veç sa ka fillu, edhe është ende prematur me i furnizu durt edhe komt. Do me thonë, nga dal ajo, kur të fillon veç qarkullimi me i plotësu edhe gjymtyrët, do me thonë qarkullimi është 100% në rregull. Nuk është macë. Dora e ftoft, koma e ftoft, beba qenë ka ftoft, jo. Okej, ja rrëzum teorinë babës. Jo, ai ka thonë për ndoshta për të rritun. Për të rritun, me siguri.